Përshëndetje miq, takohemi sërish të të premte në studion e Pasdita Ime me mua Gerta Gixhari. Në fakt është një rikthim i bukur pas kampionatit evropian që kemi ndjekur gjatë gjithë këtij muaji. Kështu që unë me shumë gëzim erdha në këtë studio për të përcjell dhe këto javë të fundit korrikut, në fakt të cilat janë të nxehta, edhe pse koha sot na ka freskuar pak dhe ndihem rehat, ndihem komode në këtë studio bashkë me të ftuarat e mia, pasi tepër bukuroshe. Në fakt javën e kaluar është zhvilluar Miss Universe Albania dhe un pata kënaqësinë ta ndiqja nga afër këtë spektakël dhe gjithashtu do doja që ta sillja për ju edhe më tepër detaje nga disa nga vajzat të cilat kanë marrë edhe çmim në këtë spektakël dhe do ta nis më një herë prezantimin me Edona Osmana, e cila është koordinatorja e Miss Universe. Përshëndetje. Mirë se erdhe në studio. Është kemi... Mirësi. Faleminderit. Ndërkohë që kemi Miss Kosovën, Miss Universe Kosova, Tuti Sediu. Mirë se erdhe në studio. Mirë se u gjeta, është një si shumë. Dhe një tjetër bukuroshe që është Sara Domi, Miss Eleganca, Miss Universe Eleganca. Mirë se u gjeta. Në fakt, në ditët e sotme, kompeticionet e bukurisë faktikisht vazhdojnë zhvillohen ende dhe duket sikur çdo vit më shumë katër heqje, ne shikojmë çdo vit më tepër vajzat bukura që marrin pjesë në këto kompeticione. Dhe këtë diskutim dua ta kryej edhe me të ftuarët e mia, të cilat dua të më thonë që pse duhet të merrni pjesë në një kompeticion bukurie duke e nisur po e nis nga Sara. Ok, faleminderit. Si një ndër edhe çmimet që ke marrë Miss Eleganca. Po. Unë mendoj që konkurset e tilla bukurie janë kompeticione të cilat vërtet të ndihmojnë shumë për të rritur vetbesimin, të rritësh vetë emocionalisht dhe të rritësh dhe si person. Janë disa gjëra që ndodhin vetëm një herë në jetë dhe unë kështu e kam përjetuar çdo moment dhe ka qenë emocion shumë i madh në tërësi. Ishte një eksperiencë për mua shumë e bukur dhe prandaj do sugjeroja që çdo vajzë do bënte mirë që të provonte të paktën një herë në jetë një eksperiencë të tillë e cila do e ndihmonte patjetër shumë. Okej. Edona, normalisht ti je në pjesën e backstage-it, në pjesën prapa, pra, apo jo, tek organizatorët e konkurseve të bukurisë. Atëherë, çfarë mendohet kur ju filloni dhe angazhoheni për të organizuar një konkurs bukurie. Pra, çfarë rëndësi e kanë këto? Në fakt, ajo që ne mendojmë është çdo gjë. Duke nisur nga ditët e para që nisen rrugtimet tona në vende turistike të Shqipërisë, duke nisur në mënyrën se si do t'i përzjedhim këto vajza, karakteristika që duhet të jenë kryesore për këto vajza. Këtë vit, të jemi sinqert, 90% e kritereve janë hequr. Edhe i vetmi kriter deri tani ka qenë mosha, ndërsa tani më shumë është e rëndësishme ajo çka ti prezanton dhe ajo çka secila nga vajzat ka për të treguar dhe për të dhënë shembull te vajzat e tjera më të vogla apo te e gjithë shoqëria, se nuk është e thënë vetëm për femrën apo për vajzat apo për gratë, është edhe për meshkujt, është edhe për nënat, është për të gjithë. Domethënë është një vend ku secili dhe secila mund ta gjej veten e vet. Kështu që është shumë e vështirë për ne. Kriteret që the pak më përpara që 90% e kritereve i kemi hequr. Pra, çfarë kriterësh ka patur dhe ju i keni parë me një sy tjetër si thuash këto? Më përpara kanë qenë kriteret trupi, ka qenë kritere gjatësia, ka qenë kriter mosha, ndërsa tani po shkon më shumë drejt arsimimit të këtyre vajzave, kauzat që këto vajza mbrojnë, synimin që këto vajza kanë të arrijnë nga ky kompeticion. Fundja nuk është vetëm diçka që ti del dhe thua, unë jam një vajzë e bukur, se bukuria është relative dhe për këdo e bukur është diçka. Por që kohët e fundit po bëhet më shumë për kauzën, po bëhet më shumë për personalitetin e femrave, po bëhet që ne të mundohemi dhe të kemi një ndikim në shoqëri. Dhe kjo është kriteri më i madh, gjëja që ne shikojmë më së shumti kohët e fundit, mundohemi të gjejmë njerëz me histori të bukura, me histori frymëzuese, që i ndihmojnë të tjerët të ndryshojnë sa do pak në jetën e tyre dhe të bëhen më mirë. Po, ndoshta duhet ndryshoj edhe emri, mos quhet konkurs bukurie, sepse
në këtë lloj forme i bie sikur vajzat patjetër nuk duhet të jenë të bukura. Pra, jo vetëm të bukura, por duhet kenë këtë pjesën tjetër. Ose në qofse janë të plotësuara me kauzat e tyre, edhe sikur mos jenë të bukura, ato prap duhet të marrin pjesë në një konkurs bukurie? Jo, nuk është e thënë. Bukuria në këtë kompeticion është ajo që tërheq më së shumti vëmendjen. Dhe ti e përdor këtë bukurinë tënde që ti të krijosh më vonë një zë. Më kupton? Në rast se unë jam një femër e bukur, më ndihmon mua më shumë që të kem vëmendjen e njerëzve. E njerëzit duke pasur vëmendjen tek unë, do i dëgjojnë fjalët e mia dhe do thonë, "Ok, ajo nuk është thjesht një femër e bukur, e cila nuk bën asgjë në përditshmërinë e saj, por është një femër e cila mundohet për shoqërinë, mundohet për veten e saj, mundohet që të sjellë sadopak mirësi në botë dhe të ndryshojë gjërat që ndoshta nuk shkojnë në mënyrën siç duhet të shkojnë." A kuptoj. Mirë, kemi dhe Miss Kosovën. Dhe patjetër që Miss Kosova është një vajzë e bukur. Por ti si e ke parë veten gjatë jetës tënde? E ke parë si të tillë, si një bukuroshe? Po, patjetër, prej e vogël, gjithmonë ka qenë pasioni jam të jem një modele shumë e suksesshme dhe kam ndërruar gjithmonë veten të bëhem Miss. Edhe andrën të me realizove, më në fond. Okej, nëse këtë vit u bërë Miss, pra ke konkuruar dhe më përpara në konkurse bukurie, apo shë nëra jote e parë? Unë merë me modeling që nga mosha 15 vjeqare, ka marë pjesë dhe jashtë vendit në Fashion Week në Izmir, dhe në Miss Univers kam konkuru dhe vitin e kalumë. Por nuk beta pashmi mas vitin e kalumë, mora Miss Përcjellësën e tretë. Dhe familia ishën ata që më shtyjnë të marë pjesë edhe këtë vetë. Dhe thamë pëse mos me sfidu prapë vetën. Filova, hyra në këtë kompeticione, sfidova vetën edhe bona Miss Kosova. Po ti sërish ishë, ke qënë e bukur si vjetë edhe këtë vitë, apo jo? Nuk ka ndryshuar gjëtë e këtë? Po, ka qenë vendimi juris, ata janë profesionista edhe e dinë ma mirë se cili vendime e marë. Okej. Sara, për ty çdo thotë ti është e bukur? Për mua e bukur është një kompleksitet gjërash, përpos pamjes fizike, si që dhe e dona e përmëndi më përpara, nuk është thjesht në ditët e sot me që thjesht e bukur fizikisht. Sot, më vërtet, mund të ketë shumë vajzat bukura, por duhet që të investojnë tek vetja, që të kenë një personalitet, që të kenë një karakter të fort, që të kenë një mëndje të bukur. Për mua është shumë rëndësishme shkollimi i vajzave, që të jenë sa më të formuara dhe që të din të përfaqësojnë veten e tyre sa më dinjësisht. Për ty ka qenë qëllim ëndër që të merrje pjesë në një konkurs bukurie? Faktikisht, unë nuk e kisha menduar asnjëherë më përpara që të merrja pjesë në një kompeticion të tillë. Ka qenë ndikimi i influencuar edhe nga mamaja ime, ajo ka qenë arsyeja sepse unë mora pjesë këtë vit në këtë kompeticion. Gjithmonë ajo më thonte që je shumë elegante, je shumë e bukur, pse mos të marrësh pjesë? Domethënë, ti ke të gjitha mundësitë që të marrësh pjesë dhe të dalësh mirë. Je e kënaqur me çmimin që morë? Po, absolutisht. Apo prisje edhe më shumë? Jo, jam tepër e kënaqur, gjithmonë do të them pris maksimumin, por që edhe çmimi që kam marrë më duket diçka vërtet shumë e mirë dhe ndihem shumë e vlerësuar. Dhe nëse është mundësia, unë doja që të falenderoj shumë Eduardin, si dhe Donën, për mundësinë që më kanë dhënë dhe që kanë besuar tek unë. Ku jeton? Unë jetoj këtu në Tiranë. Këtu në Tiranë, okej. Se e kuptova nga mënyra e folurit, pra ndaj dhe doja të sigurohesha. Me gjitha të kemi një insert, do të shkëputemi për pak minuta nga biseda jonë, për të ndjekur këtë insert të shkurtër të përgatitur nga Xhulio Doci, gazetari, dhe do të rikthehemi sërish në studio me vajzat e bukuroshe. Ja, ku jemi sërish në studio pra, dhe në fakt, sa ju ka ndihmuar pamja juaj e jashtme? Për të arritur gjërat në jetë, ose për të realizuar diçka, për të hapur dyer, nuk e di. Si jeni në lidhje me këtë gjë, Edona? Është shumë pyetje interesante. Sepse dhe ti kosë ke marrë pjesë për misë, si e shumë bukuroshe. Në fakt, unë kam qënë konkurente vjetë, dhe më pas dhe më thonë në bëra koordinatore Miss Universe, por që
Tani, unë nuk është se kam shumë eksperiencë në jetën time. Dua të flas nga ana e punës apo e karrierës time, sepse jam akoma goxhe e re. Kështu që nuk mundem do të them një moment ku unë mund të kem përdorur bukurinë time si çelës për të arritur diçka. Por që besoj se shumë femra kohët e fundit e kam vënë re se përdorin në mënyrën më të mirë të mundshme që ato të rriten në karrierë, të rriten dhe të jenë më të suksesshme, qoftë edhe në botën e biznesit, kështu që bukuria, në rast se përdoret në mënyrën e duhur, nuk është diçka e keqe, madje është një bekim që Zoti na e jep dhe kush mund ta shfrytëzojë është perfekt. Aha, ideja është që ta shfrytëzosh gjithmonë për kauza të bukura dhe për qëllime të mira. Okej, Tuti, ti ku jeton, në cilin vend të Kosovës? Jetoj në Gjilan, e lindur dhe e rritur në Gjilan. Okej, mirë, si ishtë, si të pritën atje me këtë çmim? Ke vajtur apo s'ke vajtur ende në Kosovë? Po, kam vajtur në Kosovë. Pas çmimit? Po, kam vajtur në Kosovë dhe kam marrë shumë përkraje, jo vetëm nga Gjilani, po mundë me thonë se dhe nga diaspora, nga Shqipëria, Kosova, Macedonia e shumë vendet botës, kam suportu shumë. Kanë inspiru shumë, edhe pundina shumë e lumë të që është një moment që nuk mund është edhe me përshkru me fjallë. Qëfar ke menduar për vetën tënde? Pra, pas këti loj çmimi që ke marë, si e mendon vetën se do të vazhdosh jetën tënde, qoftë nga ana profesionale, në rrugët e tua që dëshiron të ndjekësh, do të ndihmoj këtë çmim? Po, pa tjetër, pa tjetër. Se i përket anës shkollimit, du me e cekë se shkollimin do filloj vitin e arshëm, aty ku më kanë gjelë në gjysë. Studimet i kryen për? Dizajnin e modës. Dizajn modë. Në cilin vënd? Cilin universitet? Në Prishtinë. Në Prishtinë, okej. Dhe me ndonë se do të ndimoj këtë çmim, për cilat janë qëllimet e tua, më sakt? Qëllimi e më kryesor është që unë të filloj shkollën dhe njëtë në kohë të ashtëm të punu fort për që të hapi një organizat për të drejtët e grave, që t'i përkraji gjitha femrat edhe me shkujt në lidhje me trafikimin e qenjeve njerëzore, dhunimit. Këtë besoj ke njësur nga historia jote, apo jo? Po. Të cilën e deklarove dhe si undjeve pas asaj deklarate? Në me thënë, je bërë pishman, apo ndihesh më e çlirë, tashmë që e ke thënë? Pishman nuk bona asë një herë, se nuk kam bëa kur gjatë diçka tërshme, për kundrazi krenona, se historinë e kam të regu për dy arsye. Një për babin, që më dollet në burg, se babi është burg për, vetëm se ka kërku drejtësi për mu, do me thënë është pa fajnë burg. Dhe dyta është që unë një shumë femra personalisht që janë dhënu, janë trafiku në Kosovë dhe jashtë vendit edhe sot ende nuk e kanë guximin të flasin, të tregojnë vërtetën. Dhe unë du t'jem zëri forca e gjitha femrave në botë dhe meshkujve. Okej, me ndonë se do të gjej pak drejtësi, babi duke njësur edhe nga ndimesa në thonjza që po i e pëdhe ti me antë deklaratës tënde duke bërë që autoritetet të dëgjojnë më tepër dhe ti hynë qështjes akoma dhe më mirë. Realisht, e kam një lajmë shumë të mirë institucionet e drejtsis që kanë marë hapa gjatë të rrugtimi edhe po mirën me rastin edhe besaj dhe po luftaj që së shpejti drejtsia do të zbardhët, edhe gjithë shka do të vi në vendin e në rendin e vetë. Aha, okej, do me thënë, kjo është një gjë e mirë për ty, apo jo? Po, shumë, po. Ndo është ta disa hapa pozitiv, të cilat, do me thënë, deklarata jo të bëri që të vjoj kështu, apo jo? Ky është edhe qëllimi? Po, për këto kam luftu dëri sot edhe do vazhdoj të luftoj dheri të binë gjona në venë. Ku me ndonë ta ndërtosh këtë shoqat që the për të ndihmuar gratë në Kosovë? Në Kosovë. Në Kosovë, oke. Në regullë. Si fillim Kosovë, pasaj shofim pëse jo jashtë vendin, Shqipëri, ku mundë me bo, është mirë për gjithë. Aha, oke, pa tjetër. Mirë, Sara, doja të dija dhe të këty, sa të ka ndihmuar pamja e jashtme, është e njëjta gjë si thash edhe e Donës, për të hapur dyert e tua ose për të realizuar pak a shumë edhe ato qëllimet e tua
Edhe pse je e re ende normal. Faktikisht vërtet deri tani domethënë jam në një mos relativisht vogël dhe nuk kam pasur shumë oportunitete që të them që vërtet mund të më kenë ndihmuar ose ka qenë diçka që mua më ka dhënë mundësi për të bërë për më mirë, por që mendoj që pamja jashtë me vërtet është një opcion që të ndihmon. Do të thonë është ai impakt i parë që ti ke me njerëzit dhe është ajo përshtypja e parë që njerëzit kanë me ty dhe mund të të ndihmojë shumë. Do të thonë qoftë se një femër e bukur mund ta përdori këtë, mund të të vërtet që të krijojë benefite për saj. E kuptoj. Ti je në cilën studim? Unë jam studimi. Në bachelor, po jam për komunikim dhe marketing. Komunikim. Të në Tiranë. Okej. Cilat janë synimet e tua që kërkon të realizosh? Dhe sa do të ndihmoj ty ky kompeticion bukurie ose ky çmim që ti ke marrë? Unë faktikisht më një periudhë relativisht pak më të gjatë kohore, mendoj që të kem një biznes timin, duaj që të fokusohem tek fusha e bukurisë dhe mua më pëlqen njerëz zakonisht shumë e bukura, prandaj edhe vendosa që të isha pjesëmarrëse në këtë kompeticion. Gjithmonë më ka pëlqyer që të rrethoj me njerëz bukur, që të jem me vajza të bukura dhe kjo më jep shumë energji pozitive, njerëzit e bukur dhe njerëzit e mirë më japin vërtet një ndjesie shumë të mirë. Si ishte gara midis vajzave, midis gocave? Do të thënë, e ndjenit pak a shumë konkurencën me njëra tjetrën? Jo. Apo ishit të qeta? Jo, asnjëherë, për kundrazi jemi inspiru prej secilës. Kemi marrë diçka të bukur, kështu që edhe kemi një miqësi shumë të pasur, shumë të mirë që besoj se do të ngel për shumë vite. Okej, nuk keni ndjerë xhelozi? Jo, asnjëherë, asnjëherë. E kemi suportu deri në moment fundit njëna tjetrën. Shumë mirë. Në fakt është edhe gjë shumë e çuditshme, edhe e veçantë njëkohësisht, që të ndodhësh në një kompeticion bukurie, ku supozohet që xhelozia të lind në një mënyrë ose në tjetër, edhe vajza thjesht krijojnë një marrëdhënie kaq të mirë sa që ndonjëherë mua si koordinatore më hapnin shumë probleme. Por ama kjo është një gjë e bukur, sepse ti kupton që puna që po bën, edhe ky kompeticion po funksionon, ajo që ti dëshiron të transmetosh tek njerëzit. Po transmetohet edhe fillon që aty. Dhe ti e kupton që vajzat nuk e ndjejnë veten si në konkurs, po më shumë si një rrjet shoqëror dhe familjar gjithashtu. Kjo që është gjithçka super e bukur dhe shumë e mirë për të parë. E kuptoj. Cili ka qenë kriteri kryesor, pra, do me thënë, kur keni bërë përzjedhjen e vajzave, cila ka qenë ajo pika e parë fare që keni vendosur? Për të kuptuar që kjo vajzë duhet eliminuar, pra, duhet të skualifikuar në këto... Duhet të jetë pjesë e kompeticionit. Okej. Në fakt, ne bëjmë një intervist me të gjithë aplikantet. Mund vinë shumë aplikime brënda një dite dhe mundohemi që të realizojmë që gjitha aplikimet brënda kohës që kemi dhe jemi munduar që të shohim cilat vajza i përshtaten dhe cilat vajza realisht sjellin një energji pozitive dhe një frym pozitive tek ne. Dhe duke transmetuar këtë tek ne... Për ta bërë më qartë, ka patur vajza te për të bukura, por që nuk e keni bërë pjesë të konkursit, për një element të caktuar që nuk keni dashur tjetë. Ka patur? Po, ka patur vajza që në momentin kër ne kemi realizuar këtë intervist, nuk kanë qënë në gjëndjen më të mirë. Mendoj që duhet t'japësh rëndësi njësoj si kur intervistës kur shkon për punë. A, kuptoj. Dhe në rast se ti nuk je për rëndësi në duhur, asaj gjëja atëherë ne kuptojmë që ti nuk pa e merë seriosisht. Dhe nuk është gjë bukur sepse duket munges respekti. Ndaj nesh që ne mundohemi t'ja kryojmë mundësin që gjitha vajzave që aplikojmë. Dhe në rast se ti e të regon qarta zi që shiko, unë nuk është se kam vlerësimet më të mëdha për këtë gjë, atëherë ne kuptojmë se nuk ja vlen të shpenzojmë kohën me dikë që ditën e parë lën një impakt negativ. Pra, naivitet, do të thuash. Po, naivitet, një vajzë që, për shembull, në momentin kur vjen me një veshje jo shumë serioze, ose vjen 2-3 orë me vonesë dhe ti teknikisht ne e presim atë
Dhe këto gjëra tregojnë që ti ke një mungesë, që... po, korrekcie. Janë nuk janë rregulla që thjesht misika. Këto janë rregulla të shoqërisë që kemi që gjithë ne si qenie njerëzore dhe ne kur lëm një takim me shoqet, mundohemi të jemi në kohë. Jo më kur ti lë një takim për një nga kompeticionet që supozohet të ndryshoj gjithë jetën dhe ti mundesh të fitosh këto kompeticione, të jesh ambasadore bukurisë dhe kulturës shqiptare. Në rast se shikohen disa detaje, në rast se ato nuk janë në rregull, atëherë ekziston mundësia që të humbasësh shansin e jetës. E kuptoj, e kuptoj. Mirë, unë ju falenderoj shumë që ishit prezent në studion time dhe shpresoj më të mirat për ju dhe për vajzën e cila do të jetë edhe pjesë Miss Univers kur do të zhvillohet në Mathuaj Pakedona? Për këtë vitun ka është vendosur akoma, fakt, por besoj që shumë shpejt do ta marrim vesh, po zakonisht jepet në Fox TV edhe shikohet në 190 shtete, kështu që besoj kjo është... Miss Univers, i cili zhvillohet në cilin shtet? Në New York? Në Amerikë, është zhvilluar vjen, në Miami, ndërsa për këtë vit nuk është vendosur akoma. Okej, mirë, të uroj shumë sukses e ku të shkosh në atë kompeticion gjigant. Falemderit shumë. Edhe Sara, ty të uroj shumë sukses në qëllimet e tua, e dona falemderit e ti që ishe këtu në studio. Shumë falemderit që naftuva. Ndërkohë të nderuar miq, unë do doja të shkëputesha nga studio duke kaluar në një intervist, i cili e ka zhvilluar gazetari Angeli Dikolli, ka lidhje me këngëtarin Sardi. Kështu që ndiqeni këtë intervistë të shkurtër me pak atmosferë muzike dhe do të jemi sërish të ftuar të tjerë në studio këtu me mua.